mjetet e dyshuara mbetën në vendngjarje. Pranë kësaj ulse, këtij bloku të vetonit elitarëve, në këtë shtëpi në lagjën Kolovica, mëngjesin e së dieles, u gjet edhe trupi pa jetë një personi. Në këtë shtëpi të pabanuar që gjendet në lagjën Alipash Gucia të Prishtinës, rreth orës 10 një person dyshohet që krijoi vetvrasje. Sipas shenjave, policia e Kosovës bërriti pas 10 minutash, ndërsa më vonë bërriten edhe njësi të tjera përkatëse. Të parët që e pon trupin ishin ata që banojnë afër këtij objekti, e që menjëherë njoftuan policinë. Sot mëngjes, ka ora 9:40, hoxha jem e ka po prej të arosës një person i cili kishte kryer vetvrasje. Viktima dyshohet që është rreth të 60-tave, ndërsa si pas banorve, ai nuk ishte i njohur për këtë zonë. Do më thonë, këtu banorve cilët edhe bisedum na me zveti, nuk është i njoftën për neve. Mirë po personi e kishte pas edhe ishte mbëllu me kese kukën, kështu që nuk u mu i ke njeri me identifiku sakt, mirë po ju, ofër i këty në shtëpia nuk është ai person. E që nga ardhja policis e dhejt e klargimi trupit të pajet, procedurat kishin zhatër për rreth një orë, ndërko rasti po etohet nga njësitet kompetente policore. Me datë 27 shtator 2020 në ora 9:52 është pranuar një informacë në një shtëpi në Prishtinë, një person është pa shenja jete. Policia me njëherë ka dalë në vendin e ngjarjes. Janë njoftuar ekipe tjera relevante dhe pas procedurave të nevojshme në vendin e ngjarjes, trupi pa jetë me urdhër të prokurorit kompetent është tërhjekur nga ekipi Institutit për Mjekësi Ligjore. Rasti po hetohet nga njësitet kompetente policore. E për ta hetuar rastin, policia Kosovës ka marrë në vendngjarje çdo gjë të dyshim që mund të ndihmojë në zbardhjen e këtij rasti.